shkruan Klodian Tomori. Por kryeministri shpalli ndryshime dhe qeverisë në asamblen e Partisë Socialiste, dikush prej atyre që i doli emri për ministër pyeti kolegu në krah. Më fal, por unë në cilën ministri u emrova se nuk e kuptova mirë. Ky është shembulli më kuptim plot që dëshmon se sa të parëndësishme janë ndryshimet e kabinetit qeveritar në realitetin e pushtetit absolut. E bashkë me të edhe emrat e atyre që Edi Rama i lëviz sikur shahu pa zënë në skakjerën e pushtetit të tij absolut. Për shkak të këtij realiteti, valsi emrave që vijnë apo ikin nga qeveria zorse kanë ndonjë interes apo impakt domethënës për publikun, për te kuriozitetit momental. I vetmi interes nëse mund quhet kështu është sinjali që marrin qytetarët se ku do të jetë goditja e radhës së Çekanit të spak. Por tani fusha duket e hapur për të gjithë. Në serialin e famshëm El Chapo, që duket se kryeministri e ka për zemër, ka një shprehje të krye trafikantit sa herë që Dea kapte ndonjë nga njerëzit e tij. Shpreha është kjo: lojtarët mund të ndryshojnë, por loja duhet vazhdojë. Edhe pse togerët e kryeministrit nuk po i kap Dea, por spak, thelbi i fjalimit të gjatë që Edi Rama mbajti në Asamblenë Socialiste, ishte thuajse identik me filozofinë e El Chapos, por her pas here i shoqëruar me garniturën e arritjeve mahnitse të Shqipërisë turistike dhe rekordet botërore të bletçuçit kundër skifterëve. Më vjen mirë kur organet tona të drejtësisë fshin nga rruga cilindo që ka punuar me mua ditën në dukje për popullin dhe natën duke vjedhur pas shpinës time djersën e popullit hipur kalapiç mbi shpinën e PS-s, tha kryeministri. Me pak fjalë, potencialisht çdo socialist dhe bashkëpunëtor i afërt i kryeministrit është kontingjent për në spak, të gjithë pa përjashtim. Përveç kryeministrit, i cili e mirë kupton edhe ndonjë gabim që drejtësia e re mund bëjë në procesin e rritjes. Pra lojtarët mund të ndryshohen, por vetëm kaq. Pak ditë pasi spak kreu arrestimet për koncesionin e sterilizimit, kryeministri bashkë me ministren e shëndetësisë nxitua në spitalin Shefqet Ndroqi, aty Edi Rama dha pjesën e dytë të mesazhit të tij. Kur u lajmëruan masat e sigurisë për atë grupin që ka bërë procesin e sterilizimit, ka marrë disa mesazhe. Ishin të gjithë të shqetësuar se mos sekuestrohet dhe mos bllokohet kjo gjë. Edhe ku do shkojmë? Edhe kjo nuk është fare pjesë e kësaj gjëje dhe nuk ka shanse. Pra, sekuestrimi i sterilizimit do të ishte një gabim fatal i drejtësisë së re, nga ata që nuk mund të mirë kuptohen e aq më pak të falen, sepse loja duhet vazhdoj, kurse dardharët dhe kumbla gjint, gjindja pa fedha dhe të presin radhën pa bërë zhurmë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.